Zyber Aslani. Sa vjeçar je? Jam afër 70 vjeçare. I ri, mashallah, ka ke? Vëllai mirë, shqyrë, nuk e më keq. Me shëndet, që shiki punt? Po mom i ka pak, po vjet 70 vjet, dikon, dhëtë mu lik. Jes, po doke që vëllasi mi pas 70. Po faleminerë që pun bep kurajo, po unë e di që jam plok. E me shëndet, që shiki punt? Merë, mirë, bre qatë dhesh, nuk o keq. A po ankosh prej na i sen? Pa e, kur ti baj 70 vjet, dikon dhe, ankosh. E që shë kalën ditën, që ka bën gjatë ditës? Valoj, që shto, dalë që ti nga shkojnë shperë, i baj mua vetë me gruë, me fmi, me një, pa, me jasa, dalë kanë janë qëtetë, me shku kua, që shto. A delë me shoka, me kanë delë qëtetë? Po, delë kanë herë, me nëjë shokë kanë herë, që shto, kur za tehtë. A lu nëjë shaha, nëjë sena? Jo, vas, lu jasë shaha, asë, pesh kur gjojnë, veç. Se? Që di, më shumë ka me të për vëllime, që me nëjë shokë të i nëherë, kur za tehtë, që shto. Prej cilit ven je? Jam shotit Kashanjeve. Komuna e Shtërpës. A ke dalë këtu në Ferizaj në qytet? Ferizaj, po, në Ferizaj. Që sa ko ke dalë këtu? Oj, ko 30 vjetë. Mashallah, ko gjë do vjetë? Po, vëlloj, i nga shokërdojmë, ka sa një këtu punu me faqet zhjetë. Mi në bon lamë. Po, du me të këthy pak në ko. Kër je ka në fëmin, ashtë atë kujtojtë, që shë ke kalu ditën atëherë? Po, si në ka tonë që është për faqet zhjetë, aqë. Tu punu? Tu punu, që shë kena. A ju shteshin prind me punua? Vëlloj, jo, bre, atër, po, s'ta kanë fëmija, kanë posë. Këtë janë mirë me punë shpijës prind, mi gjallarë, ne e fërët në karo. A, keni jetu shumë veta me një shpi? Po, jemi konë, të e 20 vetë jemi konë. E sa persona o dufke me punu për me majtë qatë familje? Po, e për para, konë një person jashtë, këtë qatë familje ka majtë. E shta është, kusë konë jashtë, në i rrugë që ka posë, që ka majtë, kusë janë konë që A keni pas atëherë bagëti? Po, kena pas, që shë, po, kena pas bagëti. A deshim i këshyrë? Po, i kanë këshyrë ato në batë vjetër, që janë konë, se nëjna konë thmina, ato kanë pas qëra punë, në morë me bagëti. E që se ke këshyrë heqa? Jo, vëlla, jo. Shumë karami këshyrë? Shumë karami, që atëherë janë konë mi gjallartë. Prenë, boba më ka dikë mëti, boba më ka dikë 78, që 50, që Zonë që nuk mu me thonë maj mirë i njo, kur maj mirë sonë, jam ku një dytim. Atë kujtohet naj poezi, ose naj diçka që ju ka mësu mësusin atë ko? Valoj, ja, 7-6 vjetë i ko, së kujtohet, ku marrë. E qysh, e ka leshe ditën atë herë në shkollë, a u konë mësusi vështira, a i ke bode të jurat me regullë? Valoj, mësus janë konë matë disciplinumë, jam konë mësus, ju kanë thonë pa shkollë sa ma uka, po kira konë zonëtat matë mirë sot, Me fakultet, duke din zonë që e pisher, zonë të atë mbatë dëpt janë në vru. Në të letin venë kina shku. Së arsimi së të karonë dherë, arsimi konë maj furtë atëherë. Të ka re mësusi, e ke në dorë me re në zonë që, jo në zonë që musë mutu të që. Ti një lafa e 15, konë zonë që i bje mësusit. Dëtë në bëpo disiplinë për i prindë, jo më konë që si të haromi, që të haromë boshë. Me tani masi e kryte shkollën, a ke i me punu dikona, a ke gjithë nëjë nusa? Hajt, pjithë mija këm njështë të punu, qështë hajt, të punu, hajt. Qka punoj që? Hajt qështë privat në përshpia, dikora hina, fabrikë zetinit më punu disa vjetë, e qështë. E tani qështë e ke gjithë nusën, sa vjetë i ke pas? Po, vëllaj, ma kanë gjithë, atëherë gjithë që me mësetë. Po, me mësetë. E këmë një pak, këmë po, po është në qëtë në qytetë, të ndarë këtë njerë. A të pëlqej ke kërë e pajshe? Po, vëllaj, mirë e konë. A guzëjshe mi folë, a zguzëjshe? Ja, vëzëlla. Zguzëjshe heqë mi folë? Ja, si këna folë, që të akonë atëherë. Po e tani kërë u martove? U martove, me darësën me të pone. A bo në darësën të madhe? O, që ishë darësën me të pone. So, njerëzi ke pas në darësën? E që shkoj kjo organizimi i darshme, sa dit ka zgjata e darshme? O, kanë gotë mërë e pisë shtungë në tërë, thonë kanë gotë darshme. O, shtungë në kanë orë meshtë, dilën këna shkoj këna borë nusën, kanë orë. Nëndën kanë bujtë a petë tërë, thonë gotë tërë, konë mi qasia. E ato bujshin, a? Ato kanë bujtë, po. E që shkoj në shku me marë nusën, me kera, me kuala, që shukon atërë? Ku përshku me kërë, Pak për para mjemi gjallartë janë martu i kanë morë më kualë, i hypë në kualë.
E ti si e kanë me marë nucën? Ja, si e kanë, ja. E vjehra, as vjehra? As vjehra, ja, ja, as vjehra. Ja, ja, shtu s'kanë shku atëherë, që s'o kanë... O kanë ligjë, jo që ti s'ka po, o kanë... Si rejë në kanë atëherë, sot... Sot s'kanë këdush. E tani, a ka bo nusja dit grave, a qa ka bo? Qysha dit grave, se ne, a bu, po. E kalzoj që izin e... Po ja, be, në no, no, mirë ma të, me grone, në burat që në mirë për para, shë më vjera o mirë ma të mereja me punas. E jo, me qka o mërshë? Po ja, nasi në mirë me punë të grave, për shemë, gruja në ona ka mësu reja, në nasi, që në mësu së kërat herës, që një gru, që umartuve din shërës, të të rarë nuk o kuna jo punë ashtu. Po e tani kur umartove, kur erë nusja, a di kemi bo punë të... Po vëlla fort, e mësoj, e më gëjke nonë, në punë shumë me mira grua. E re, 16 ka orë grua nusë. E ti, sa i ke pasë? E këmë ponë zitë gjorte, në të shtate. 10 vjetë ajo ma e rese ti? Unë i bëjë 7 e bëjë 59 në majin. Ta pi bëjë 11 me rese unë. E që shë ka lejshë ju në atë ko? Që shë ka thira jo vjehrën, a ka thirë nona, në mëra? Ja, noni ka thonë, ja, ka posë respekt gruja në deri nonës. Po kure po në vjehrëja, ju pëlqaj nusja? Bo, përse në posë më ka dike nona, po që shë pëlqaj, po që shë jo. Ini, moj, kemi bo punë, te me fshie. Pi 16 ja ka një, këtë, ja, mërë traditat e nonës, e në gëjke nonën, në mësuk. I mësoj krejt punë, që shi bëjke ajo? Po, la këtë, më sot, atë mësën sot reja, a në gënë virën, a më thët, ka me dhënë shërë. Po, thu që si ngojnë ma, a? Po, valohë, unë i kanë dy reja, janë ti ngu pa, po, do po kohën, së më në kanë reja, së më në kanë reja. Fishë, që në minit një më qështë. E ti, sa i keni mu nusës në atë komi bë punë? Po, valohë, na i kena posë punë të fushës, nuk e di shka, që komi mu. Po se me nga mirë me fukë për para, me këtë shpia, si nga morë me punë të shpijës në fërë. Po, kur e gjete nusën, a keni pytë për familjet nusës, qëfar familje jënë? Po, e kena njëmë, sa kena posë mi qasi me ertë me to, dhe të një qashu i në morë vesh. Po, shu bomë se ti juve? Po, ty me këmë posë një hola, ty të një hola që të morë. A u dofë kemi e pare më sitit a jo? Valo, ju, i kam dhonë për para, por na ju, s'kemi dhonë se, i nga hunë si mi halë me vjeti shumë. Dikush i ka unë pare. Po. Në të kunat me hershme, ju ka unë a jurë, po unë a po drimës, janë qujt hufsa, i ka unë 20.000 mark hufsa. A di shka e në hufsa, kështu kur më të janë të 20.000 mark, vesh mi avon në plus e në 20 qira, më zë. Janë qujt qërto hufsa, në unë a unë e po drimës, unë qështu e pjesa të erot. Shë kë posti, pa porët së më gjemë. Sa e vështirë ka qenë atëherë jetesa në katonë ose në qytetë? Pa vështirë ka qenë, pa shë zëtën, pa si të mas gratë në fushë, vere, dimën, jetesa, akonë për zdo kone në akonë e shtirë. Nuk mujnë me thonë që akonë mirë. Po shka që i në akonë të lumëtën, që ata shka kena posë, që shka i në akonë të knashtë, kena posë se vdoa me hongën me ti, kena posë, që di shka më thonë që të shtamë, se sot gratë, gjithë ditë në rinsherë, asë blinë bukhazër, tesha, të lojnë, a pesën të knashtë. E grotët unë janë kënë shumë atë nashtë atë jasë sësër. Sa fëmi i kite? Kam 4, 2 gjemë e 2 qika. Mashallah ti rujtë zote. Falim e nese, ju rujtë. Cëllin e ke pasë të parin, djallin a qikën? Një qike kam, 2 gjemë, 1 qikë. Po e kure linde, kure u bënë të prindit qasoj qikës të parë, a ka pasë në atë ko para gjykime, pëse u kanë qike, pëse su kanë djallin? Jo, po kishë mi qepë, po me falë zote, vetish kur shkojnë si gatë 2-3 qika pak, që mas... Mas qikës, mas një vjetë ma folje zhuti gjallë, një petë gjallë, një petë qikën, në dhe... Nuk... E së parë ndjenja u kanë mu bo prendë për herë të parë? Po, më shë gëzim është, për shemë më linë një thëminë, familë, në konë, si sot që më gëzim, si atëherë është konë gëzim. A jetoj shë ju me migjallare, me vlasni? Ja, jena konë da me migjallare, në vishë kem da, në dishë, si u dajtëm, në dishë boba, në metëm, 4 vlasni, 2 mutra, 9 metër nga jetima, të një unë jam konë majmove, i konë bodha e të... Po e kur u martu ta ju, dëke nusës familje e madhe? Po e vëlloj, o konë e ngushme, o konë gruja, nuk o konë e mërzeshme. Por atë herë kena posë pasu një balë, nuk ka hjekë për kur gjonë, se dikush i ka hjekë. E dhe, atë herë, o konë ka lajmë me mbjetu, ke hjekë, s'ke posë, po na kena punu
kina pas mirë, kina kalu, nuk kërkon keq. Sa e kanë gjelozë ti për gruna, ke gjelozu në i herë në atë ko? Për valohi, se di shka më thonë, pa i jam kënë for gjelozë. Nuk, që shme thonë, nuk jam, nuk këm ka ka zemra kur që më të ratë thanë, gjithu që më këm besu. Kurse këm mendu që më të ratë thanë gruja, së konë. Nifët pak e shumë diktuat gruja. A ma shumë të ngana jo ty atë grunë? Me valoj, bojmë bashkë, punem bashkë, qështë nga bëjmë ba mirë, qështë të bojmë. Po, a jeni përlona i hera në atë ko? Me valoj, na përlona kanë lërë. Më thonë që na përlona grunë 50 miligruaj, na i në, ej, ka posë, më posë barveshe kanë lërë, ka posë. A të idhënoj ke ma shumë ajo ty atë grunë? Po, e, idhënoj shmi u pa i qashë mi hajtë. E ta është fëmina, i kitë martu më krejtë? Po, më kitë i kam fëmina, qikën e modhe kam në Gjermani, dy gjemë di kam këto në Kosovë. Qikën e vukële kam doktorit për nërën, doktor Bajrami, se një shpërit saj. Jo, shë gjemë i knashtë, i kanë, këtë kanë fëmina. Këtë fëmija i kanë fëmina. Katër fëmija i kanë gjolli, qika e ko, dy qika një gjolli dytë. Qashtu i kohë dy qika një gjollë, edhe qika i kohë dy qika një gjollë, vishë gjollë i vugli kohë dy qika, halohet, e të ma vërë më rëfu. Këtë kanë shku dy qika, të një kanë një gjollë. Po, kur je bo gjësh për hirtë parë, që farë ndjenje u kanë, se thojnë që... Ja, vëlloj, ishë knasime njëpë me pasë, ma fort për dashke një pëse gjollë. Në për vjetë i ma shumë jam kënë një knash me një pa, se me gjemë shku pasë vakë, mi thmijet kena pasë vakë në të punu. A ke kapë në herë djallin e qikën dorë atëherë kërë? Qështë jo mërë këmë kapë, në këkën e akonë më hershme, pak më hershme, jo mërë qështë këna kapë mi në dorë, jo mërë kjo. Para 40 vjetë e ka pasra pak, e farë. E me nipa, qështë e kalën me nipa mesa? Mirë, mirë, jo, jam i knashë për nipa me mesa, kërë vinë një bomë 15-15 nipa. Në i si është, kërë që forë këtë rinjë një knashë, në i në plakë mos, në vinë. Ja, nervozohësh kur vinë, se thonë që kur plakësh su një durën të bo zhurë me tu. Valoj, boj pa te, se këmija kur që muën rritë zhurë ma, nuk janë, punë e mëgë dhe të bojmë pëseha, shka ko. Këna që në ata për veti? Këna që valoj, unë kam klasime, se kam dëmesë, dhe qikat mire, halitë, boj kam që, në një kur halitët. U piskatë, po nuk të të një që, a i bo, pëse në gollë, hajtë, hajtë. Ato me rëndësi këna qënë për veti? Po, valoj, me rëndësi, ja, nuk i ndoj e thmijën, se si doj, si një thmija më kushkesh në të dojtë për shemë, më më fuar dikush me të ke hathri. Një pa du të mi këshyrë. Po kur i martove thmin, a vetë që atë në të ko për familjen e nusës ose të dhëndrit? Po, vetë veti kanë gjithë, si nga vetit. I të tash përrek, kë kuar në 20 vjetë, si kuar në 20 vjetë. Veti kanë gjithë. A keni vetë heqë për familje të tyne? Pak se heqë. Njësë akon atërë, sot. Shkina, tashë ma nuk po vesin fort. Ose se s'kun pyt, nuk karo mirë, njën e frizojt, njën s'i këni katunit. E që shumë, mirë, ndrajat janë të mira, punëture. Mirë e qërë me gjemë, të interesant me qërë mirë me burën e vetë, që mështë ta qërë mirë me burën e vetë. Ta e kryesorja? Po e sa të ngojnë të reja, sa të këshyre? Po e më gojnë, këshyre, po në shkam jam i furt, alo kam grunë, po bojnës me më këshyre, po dhe grunë e kam, alo jam i furt, s'kam shkam këshyre. A jetën me nëjnë janin djallë? Pa shkjena alo. Me dy djemët? E të shekallojnë kunatat me zveti? Po në marang, shumë djemët janë, shumë janë të mjenën me zveti, shumë me qërë mjenë, nuk. Jam të i maru të shpijalë, a vetë? Jo, valla, jo, më qëfar vetë, me në njënë e shkujnë palet, qështë po, qështë dyna. E me cilin? Po i valla, qështë po, guja qështë po thotë, ta të më shku me në përte njënë e rëte, që ma mjështë është, që më jalonë vish, obligim vish njënë e gjallë plesh, kanë një farë punë, nuk u kalaj me mbojt plesh, aj. Po valla, e. E ta është që shekallën me gru? Po i mirë, mirë, nuk o keshë, mirë kalu, mirë. Mirë që e mirë, nuk o keshë, jo. Po i si të bajke fëmija, gruja, haqë, haqë, se dhe vitë qatë që bërë, haqë. E gruja si po bajke gjemë fort për bërë, po shkoj kemë dhe fëmija ma shumë. Sa i një mën tash me bo punë të shpiz grus? Po që kam shka një mund shpiz, i ka tri reja bërë në shpiz, dhe që kam një mund. Për para më konë ka thunë hajë në i drumë, ja bërë, nëjë, që të ziko këtikë.
këtë hazë janë. A pritën minimua heç? Për një muaj në ajsanë, në muaj, po, s'ka nevoj, s'ka minimua. Në i kafe, në ajsanë, aja qëtë, bile? Në kafe, që fa kafe, që s'gërbut kafe, batë, ju, më rështë, këfër la. Së, për që ako lidhje? Jo, ja, heç, më po halë këti që s'gërbut kafe, jo, ja. Po, e veçaj e ty me qita? Veçaj e mund, që ku i cove? Po, dhe burra do t'mi qitë grave. Ju gratere e pëtë një mishti burra, t'mi qitë kafe juve. Ja, vala, ja. Po, e pëse veç gratë mi qitë burra? Ti e grua du t'mi punu punë të shpijës. I mi qitë kafe, jo në ty më qitë kafe. Po, dhe gruja do t'me punu? Po, punon gruja është për shpunë shpijës. Po, jo, edhe kështë me punu, jo veç punë të shpijës. Punon dhe kështë, kafe mi qitë gruas, është diçka, unë se nuk e parashikoj grujës mi qitë kafe. E tash sa po të pëlqejnë darës me atë qysh po bohen? Po i vëllohet për mara, ku përzirin grua, grua bura, që ajtë tara mani. E në atë kohës janë përzija? Ja, në atë kohë, ja. Së keqë është tash, për qysh të ku, ha? Së keqë është tash, po përzirin këtë grua bura, që këtë pashtë të lavinë, ajtë. Burat, not, gra, dikon tjetër? Po, po, a, tash s'ke por, gra, të në konë dhe qume, burat dhe qështë. E tash, sa po të pëlqejnë, qështë po bohen? Mirë, mirë, në kokesh, vëllohet, jo. Pilqen, në kokesh. Në për restorane? Qështë jo rëqë aty, ha, birë, rëqë. Mirë. Më knaqë. Më knaqë, jo, bre. Po sa thirën ty në përdarsma? Thirën qështë jo, shkoj me gru, shpesh shkoj kërëm thirën. Ku, vëllohet. Gru në kitë fort, hale? E fort, dhe mirë, nuk, po, diska, shqypja pi hypje, disha. E, për tash, mosha e bëndë vetën. Jo, për nuk ma jo një më dhjetë më mërë e sonë për gjithka. E ti ma i forë se ajo? Jo, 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 nuk më bashkë. Një më mërë e sonë është, po ku kohët ka një ajo, po më dhenë. E, po, në ashtë agrotë, që shto ma shumë e kanë? Po, ma shumë gole kanë, ja qika, ja mesa, ja kam qikën Gjermani, ja, ja e ligë, ja e... Jo, se ardhë me najtë ma shumë, jo, kështo, apo shkoni jo najherë me najtë të qika në Gjermani? Po, kënë gruja, vëlla, tash me këtë dita du të me shku, që në përë, më në liru vëllam, po, gruja konë, marë njëherë. Cëli është kujtimi ma i bukur që të ka metë gjatë jetës? Po, vëlla, ishë di që më thonë, kokë në që i tanë atëherë, dërës në që bo mirë, onë kujtim, po në njëtë veçantë, të di që më thonë, Prej më ketë gjemë t'i këmbartu, fëmija ketë kanë, ketë fëmija kanë fëmijë. Prej më thonë që jemë koni për në mbalu më që shka edhe. Edhe, au, një, nuk ketë janë kujtimet mira. Por shemë, kur shki një fëmijë, ki fëmijë, një onë e s'ka fëmijë që aty që kanë menja, edhe, nuk e përkujtanë. Por kështë që kanë fëmijë, mirë shë në shketë. E prej këtyne 4 fëmijëve, cilin e dënë pak ma shumë? Unë për vjetës, nuk marrë i gjemë që këtë i kushe, au, mas gjemë, as mas qika, njojë që duke krejtë, as baj o forës, as gjumë, njojë që këtë. Këtojnë që qika është ma shumë për prendë? Valo, ma shumë janë të këshirë qika të ashtë të gjemë, ma të interesu më janë, isha, shumë gjemë, ma shumë kënë metë, janë të këshirë qika të gjemë. Po një arë gjemë të mirë janë, edhe unë jam i furë njërë, s'ka më këshirë, po Aty për kjyqa është për dinjëri. Atë kujtojt në i moment i vështirë që e ke pasë gjatë jetës? Po e valoj po, se kërë më ka dhe i baba, unë i kom pasë 17 vjetë në gazep, i sëmi, unë i kom pasë 4 vetë i 4 vlasni, motrat, me nështë aqysh me mbijetu, që sa konë atër shtirë nuk një bëjke kusë atër, e sëtë më konë gjenë gjithë vështirë gjithë kusë një mënë, e ki po, i një mënë atër s'ke po shpi ke metë për shpi, sot pjo marrë në shpijat, e që ajo në gjendja me e vëtjere ku po sa terë. Në kështë letë, më konë në uhet si familjës. A ju një maj kënë atë kohë në i kështë edhe pëse ti vetje konë ke punu vetë e maj madhe? Kështë më ka një mu sënë dë një zëtë, të heqë, drejtë këtë për nëzaj. Se o interesu kështë bili me orë më dhejta, ki buka, s'ki buka, po kira konë punëtur dhe zinjë ku po të vatër, po kanë punu, jena morë me gjonë, dikura janë rrishë. Kurës këna, këna poshë pasuni, sëtë këna pasuni, dhe milionën pasuni këna sëtë. Ka shëta një dhe kërë në njëfsh, në televizorë, është e juna. A i kërë kërë, a jashtë, besaj që. Dhe hinë Facebook, ka shëta një dhe kërë, firma juna. Ta është ma ndryshe krejtë, kushtët e... Kushtë, ja, bre, kushtë, kire, ja.
A ma shumë për të pëlqen që kjo kohë atëherë që shukon? Jo, ma sot, vëllaj, ma mirë për pëlqen atëherë. Derba të gjungull, o konë, i të laj lezutim. Se po thu gjungull? Jo, vëllaj, atëherë gjungull, o konë. E, më poshtë i të anë, zëtë të gjungull, o konë atëherë, sot, jetë e sonë. Të di jetë e sonë e mirë, po s'ko kënësi i publë, të di që e për. Shua jetë e sonë sot, e këta sinjër më sot me jetu, po të kishaj me jetu. Jëmë ti maru shpjatreja, kisha për 2 vjetë me në shpjatreja, këna sinjër. E tash që shë kalon me gru, a gjelëzën heq? Jo, ma ti për gjelëzën, shako me gjelëzën për në mola, e ja. Heqa? A, heqa, vëlla, jo, bja ku mësu, për tënë gruja me dërëtham, dili gruja në shëjë, është delë vetë kur, delë se nuk është. Po, ka që afë marë shumë të shpia? Dë grosh, ka, kanë marak, pëtër, pëtër, në jesë, për shka të tje që, pak. E që shto, jo, jo. Ku je plaka, jera ku në jo? Ma plak jam të, për plak ti, une, ashtë, ja. Thojnë që ma shumë rritë dashë një akur plak është, sa është e vërtit? Po, gratë, e ka një farë gjelëzije në pleshnit. Gratë ma shumë po gjelëzojnë, a? Po, dojnë pleshnit pak pur. Qysh dohet me kanë një re, një nuse, shumë e mirë për familjet burret, për vjehri? Po, mi respektu, që ajo është mirë. Mi respektu për shemë prënte burret, prënte, që ajo re e mirë. Po raste kur nusja nuk do në më shku të familje e burrit, thot për du me dalë në banes, edhe nëse kam vesh një djallë, që ka menon për kitë? Ja, ajo është, merë është ajo, për shemë, e qatë gjallë e kia mësë më të qyrë, ajo është merë, për shemë, më bëmë të qëllu gruja, reja më shkur të ta merë gjallën, unë është katastrofë, që qatë gjallë e kia me metë pa tha, por shumë rrasë kanë pajtu, ma mire ka qinë banes, kanë e tratë vetë, që kur qëllon, që su në mirë dhe është me ta, ma mirë është me dole dhe. E atëherë ma ndryshë u kona? Atëherë ka pos një fareni, pak ma fërë të kona. E tash, a ma mirë me konë gruja, zëtë shpija a burë? Valoj, që tash, gratë e kanë mërë zëtë shpijim. Për pora, gratë e kanë, burat e kanë pos, gruja s'ka pos. Valoj, tash, gratë e kanë mërë goti ketë. Tash, ma shumë gruja po vetë, ta? Po, valla, ja, po gruja gjemë, gruja ime nuk, po shumicën e shë që kanë mërë gratë kuljetën, gruja se ka kuljetën e kanë gjemë, së të rënjetë, po. Shumë rase fuqinë e kanë gratë. Po, ma mira ma keqë. Po, se ti, valla, kanë gjithë një bashkë, punë e përse bashkë jetës, mirë veshë, marveshë, mirën, mirën, qështë të mirën, qështë mëtë mirën nuk o keqë.